A ja vlejti bara që Rand të mbyllim derën Europës? Në seancën parlamentare lidhur me diskutimin për shkarkimin e metës, Rudina Hajdari u shpreh se rezoluta nuk ka asnjë vlerë publike, por thjesht një tension dhe shantazh ndaj presidentit. Gjykimi i presidentit i përket gjykatës kushtetuese. Sipas nenit 90.2, mocioni për shkarkimin e presidentit vjen me 35 vota pro dhe pasi komisioni hetimor konstaton veprimin e presidentit, më pas ka të drejtë të përpiloj një raport që të diskutohet në parlament e t'i dorëzohet gjykatës kushtetuese. Thelbi i gjithë debatit është pikërisht mungesa e gjykatës kushtetuese. E para, pse mendon presidenti që me këtë veprim e zgjidh krizën? Nëse thotë se ky veprim është akt patriotik që zgjidh krizën. Më thoni ju që nëse palët nuk ulen, a nuk e fusin vendin më shumë në krizë, çfarë do të ndodhë? Nëse nuk arrim të gjejmë një zgjidhje, kemi një opozitë jashtë kuvendit që thotë se nuk futet në bisedime me qeverinë. Me kusht që Rama të largohet. Çfarë negociatash do të arrin këto palë? Pika e dytë që dua t'i ngre. Më falni president, nëse gruaja juaj është palë opozitës dhe kjo palë ka ngritur këtë padi, është pjesë e këtij konflikti. Nuk është ky konflikt i pastër personal? Unë ngre pyetjen, ju përgjigjuni. Qytetarët duhet të përgjigjen për këtë. Ai duhet të ulet me palët. Kryemadhi është bashk kryetar opozitës, duhet të ulet edhe me të. A nuk ishte ky pikërisht debati që u bë kur zoti Meta u zgjodh, po nga ky parlament që e zgjodhi me vota? Pse zgjodhët? Për një fakt të vetëm të zgjasni të jetë gjatësinë e tij politike, të fuqizonit pozitën e LSI-s. A ja vlejti bara që ranë të mbyllim derën e Europës, politikanët duan vetëm të zgjasin karrierën e tyre. Zgjedhjet do të shtyhen me një muaj. U shpreh Hajdari.